Gjakmarrja. Ligjet e kanunit kanë shërbyer për shumë kohë si norma shoqërore dhe si një sistem veçeverisës që mbizotëronte në viset e malësive të Shqipërisë së Veriut, në kohën kur rajoni sundohej nga Perandoria Osmane. Kanuni ka një rëndësi themelore në historinë e popullit shqiptar, pasi që është një dokument i lashtë. Për më tepër, rregullat dhe normat e tij vazhdojnë ende të ushtrojnë një ndikim të ndjeshëm ndër shqiptarët që jetojnë në Shqipëri dhe Kosovë, si edhe në vendet e tjera në të cilat kanë shtektuar shqiptarët. Gjakmarrja një plagë e gjithë shoqërive. Edhe pse ajo është e reduktuar sadopak, nuk mund të themi se është krejtësisht e papranishme. Gjakmarrja ka qenë dhe do t'jetë një ndër ngjarjet më fatkeqe të cilat mund t'i ndodhin dikujt. Ndoshta shumë e kuptojnë atë si diçka që nuk ka dhe shumë pasoja, por ajo është ngjarja më e dhimbshme për gjithë ato që e përjetojnë. Shumë kohë më parë, shumë familje kanë qenë ngujuara për shkak të saj, sepse për arsye dhe ndoshta fare të rëndomta, njerëzit pa u menduar mund të merrnin në qafë jetën e dikujt tjetër, pa e menduar faktin se është pikërisht Zoti që dikujt i dhuron jetën dhe kujt ja merr. Nuk jemi ne ato që vendosim për jetën e dikujt. Vetëm ta mendojmë është e papranueshme e jo më ta kryejmë atë. Jeta është e çmuar për gjithë secilin nga ne. Është një mundësi që vetëm një herë në jetë mund të vijë dhe asnjëherë tjetër. Ne duhet ta zgjedhim atë që është më e duhura për ta jetuar siç e meriton. Por sa shumë njerëz ka sot që nuk ja din as pak vlerën. Sa ka prej atyre që harrojnë se jeta është si një hekurull ku njerëzit duhet ecin në limitet e saj, në mënyrë që të mos dalin nga ulla dhe të ndodhin ndonjë aksident që ndoshta mund të rrezikojë jetën. Dhe që vetë jeta është shumë e shkurtër dhe është një test, pra një sprovë që gjithë secili ka për t'u përballur me gjitha vështirësitë dhe të mirat e saj. Vetëm të thuhet fjala vështirësi nuk tingëllon as pak bukur, jo që asnjë nga njerëzit nuk dëshirojnë t'i provojnë ato. Zoti e fali njerëzimin, fali gabimet dhe virtytet. Virtytet pak e nga pak po zhduken, gabimet shumë shpejt po shtohen, të cilat po shkaktojnë plagë madje shumë të mëdha. E çfarë kuptohet me fjalën virtyt? Është epërsia morale e një personi, është vetëdija e çmuar e karakterit të mirë, është prirja dhe aftësia një personi të tejkalojë në diçka dhe të kryejë një veprim të caktuar në mënyrën më të mirë. Ja pra çka është virtyti, që ka filluar të harrohet vlera që ka dhe që po zëvendësohet me gabimet më çnjerëzore. Ndoshta shoqëria ka qenë më parë shumë më e paditur se sa është sot. Por edhe pse kjo dituri që ekziston, askush nuk e vlerëson dhe nuk e shikon anën e mirë të saj. Njerëzit shkojnë drejt paditurisë, drejt anës së errët të jetës, drejt kriminalitetit dhe drejt çdo gjëje që ndoshta një ditë do t'i bëjë të pendohen, por që s'do të ketë më kthim pas. Sa do i keq të jesh, ndoshta vjen një moment që pendohesh, por çka vlen ky pendim? Kur ishte koha të veproje drejt, as që nuk mendove dy herë për atë çka bëre. As nuk mendove nëse je duke vepruar ashtu si duhet, ose a je duke hyrë në një rrugë që asnjëherë s'do të ketë më kthim. Nëse ti sot ja merr jetën dikujt, dikush nesër do ta marrë jetën ty. E tillë është gjakmarrja. Ajo plagë që shumë nëna lë pa fëmijë, e shumë fëmijë lë pa baballar, e shumë familje pa shtyllën e shtëpisë që është kryetari i familjes. Merr jetën e shumë djemve të ri, të cilët kanë ndruar shumë për jetën e tyre. Ata filiza të rinj, që është shumë e rëndë t'i shkatrojë shiu dhe stuhia. Ashtu si ata të rinj, që për tokë i hedhin plumbat dhe që trupin e tyre të njom e kalb toka e pamëshirshme. Ne të gjithë një herë kemi lindur dhe një herë do vdesim, por të paktën të vdesim kur ta kemi të shkruar. Ne gëzohemi kur dëgjojmë fjalën lindje, por kur dëgjojmë të kundërtën, na kaplon dhimbja.
Vdekja nuk njeh mosh dhe as kufi. Pse kur nuk është e nevojshme të vdesin të rinj? Pse shumë të tjerë të derdhin lot, të mërzitën të vajtojnë, të gjithë jetën e tyre me plagë në zemër ta kalojnë. Këta të rinj, pse të mos shohin djedhin kur lind e kur perëndon, se sa mendojnë frigën për dheun që nga brenda varrit i rëndon. Gjakmarrja shkatron jetë, rënon çdo dëshirë, bën të rrjedhin gjak dhe për tokë qëndrojnë si i ngrirë. Helmon çdo dëshirë për jetën, hakmarrjen e forcon dhe asnjë problem gjakun të bie rreke e lejon. Stop gjakmarrja! Mendoni një lumë me gjak, jetën e mbaruar djemve të rinj, ato nëna të mira që të rjetën do mbajnë vetëm zi. Pasojat fort të rënda, ndoshta askur si mendon, sepse gjakmarrja njërin anë ngujon dhe në anën tjetër jetën e dikujt e shkatëron. Po ato që ngujohen, çfarë të mire kanë? Kur fëmijët një ditë do e humbin baban, ato gra të mira që pa burra s'kan ç'të bajnë, ato nanat shkreta që ndoshta para syve e djalin ju avran. Ata fëmijë që nuk kanë ku të shkojnë, veç mbas hekurave lirinë e fëmijëve tjerë shikojnë. Të mos i lejojmë që në shkollë si gjithë të tjerët të shkojnë, sepse dhe ato duan lirinë e tyre e drejt diturisë të vrapojnë. Në shtëpinë vendosin çantën dhe përpara të vrapojnë dhe të paktën qoftë për një moment të vetëm, lirinë ta gëzojnë. Edhe pse ndoshta plot ankth dhe frikë jetojnë, e momentet e tmerrshme i përfityrojnë. Ndoshta pak nga pak friga do të largohet, po mungesa e babait vështirë të harrohet. Ndonë se në fytyrë buzëqeshja mbizotron, por nga një herë kjo e qeshur një të fshetë të hidhur e mbulon. Dihen këta fëmijë, kur pa baba janë, a thu mungesën shumë u ndjejnë dhe duan t'i kenë pranë. Jo veç këto fëmijë, por edhe gratë e mjera, të cilat me gjithë këtë mërzi, për to e kot të lind pranvera. Po ato nëna të reja, të cilat fëmijë po presin, dhe ndoshta akoma pa lindur, pa baba do të mbesin. Marrjen e sollën fare pa e menduar. Jeta është e gjatë dhe mes provat shumta të përballon që ndoshta asnjëherë nuk i mendon. Tashmë u rrita dhe më e vogël nuk jam, një situatë e tillë si kjo më ka ndodhur dhe e kam patur shumë pranë. Ndoshta dhe se besoni se çka do të thotë, ju uroj të gjithëve të mos e përjetoni asnjë nga ju në këtë botë. Vrasje të gjithë besoj keni parë dëgjuar, por duke patur parasyve, aq sa duhet se keni përjetuar. Pa imagjinoni njerëzit me vrap duke shkuar, të paktën jetën e dikujt për ta shpëtuar. Por jo, është shumë vonë, sepse gjaku nga vena ka rrjedhur dhe vetëm pikat e fundit po pikojnë. Dhe mua toka në këmbë mu lëkon, dhe me mendjen ende të pangrirë mendova kur kësaj do t'i vi ai fond. Shumë po shpresoja të mos ishte realitet, por kjo e vërtet e hidhur tashmë gjithve na përket. Jo, se harroj kur atë moment, kur arma shumë herë u shkrep dhe mbi trupat gjallë ra i rrezoj i bërit pa jetë. Veç ta thuash në shpirt lëndon, kjo e vërtet e hidhur, kjo plagë pa mëshirshme, shpirtin gjithve na helmon. Përveç dy trupave të pa jetë, shumë të tjerë u lënduan, sa që duke bërtitur thonin, me mirë të vdekur dhe ne t'kishim përfunduar. Sepse lëndohet nëna, lëndohet një vllazni, dy burra trima i humbi krejt një shoqëri. Po ato të mirë që pikë faji nuk kanë, për një veprim të pa menduar mirë të gjithë të ngujuar janë. Nuk do të shohin djedhin kur të lind dhe as shiun kur të bi, se nga brenda hekurave, fëmijët s'do mund të lozin as me shoqëri. Por gjakmarrja është rrezik për njërin që e ka, kupton? Është e vështirë. Motrin e më i fort është ai që e fol, sa ai që e vret. Sepse me vrau ke shumë pasoja. Mujo është merr me ton familjen, lën familjen pa punë, lën familjen fëmijë pa shkollë. Ka shumë pasoja mbrapa vrasja. Kurse me fale rregullohesh. Edhe që është burri fort, jo burri lik. Nuk ka likësi me fal, po është trimni. Se burri fort fal.
A kupton? Pra ma mirë ta falë se ta vrash. Se më jo është mërën, me tonë familjen, shkatërën ekonomin, lënë fëmin pa mësim. Detërosh familja me da rrugë vetëm, ti s'mun është me dalë. Pra ka shumë pasojëtësia. Pra ma mira me e falë se me vrapur e fort falë. A ka nevoj për pak përkrahje dhe për pak dashuri, se dhe këto si gjithë të tjerët e duan qovë dhe pak liri. Ka dhe nga ato njerëz që faljen e pranuan, se ekziston humanizmi, jo nuk e mohuan. U falin liri, dritën e diellit të shohin, këto fëmijët pa fat, me shok dalin të lozin. E pranuan fatin e tyre të zi, edhe pse të ngujuar ana tjetër ri, ato që Zoti mori, s'do t'i kthej përsëri. Akoma ka një shpresë, një dritë në fund tunelit, që thellë në zemër depërton, e lirin, gjën më të shtrejt në adhuron. Thojnë se gjithë njerëzit janë si hëna, që ka një anë që s'ja tregojnë askujt. Të gjithë jemi njerëz dhe një ditë jetën presim gëzojmë, nga që ne na thret detyra, pse ato që për ne ka nevojë të mos i ndihmojmë. Ato nënat mira që ditët nga dalu kalojnë dhe mendimet me të këqija në mendje u shkojnë. Mendojnë se kur në jetë fëmijën të sjellin, si gjithë shokët e tjerë s'do mund të shohin diellin. Dhe ndihmën tonë këto nëna e kërkojnë, me qenë se jashtë do mund dalin, ne në shtëpitë të tyre do të shkojmë. Do t'i mbështesim, do t'i dëgjojmë, të lindin do t'i ndihmojmë. E kur fëmija të vinë këtë botë, të përqafohet nga krahët të nënës që nga sytë po derdh lot. Fëmijën kur ta lindin në kushte aq të vështira, Zoti ja fal tjetën, e nga gjakmarrsi u fal liria. O ju njerëz kudo që jeni, shtrini dorën e pajtimit, falni gjakun e dhuroni jetë njerëzimit. Hakmarrja është gjithmonë një kënaqësi e dal nga mendjet e cekta dhe të ngushta. Prandaj ta lëm hakmarrjen njërin anë dhe të falim, sepse gabimet janë njerëzore e falja është hyjnore.